e lidhën me pranga, e torturuan, e akuzuan si armik të partisë dhe të popullit. Pastaj vendosën ekzekutimin e tij në një natë pa hënë. Kriminalet kështu veprojnë, gjithmonë, në fshehtësi të plot. Nuk dihet ku e hodhen. E shtrat e poetit kanë mbetur pavarë. Trifon Xhagjika vazhdon të akuzoj. Nën e dij zdinte ku të qante, motra zdinte ku të vendoste një tuflule. Ishte në kulmin e moshës, 31 vjeçar. Para se ta qillonin u kërkoi një tokë. Të qillonte Republikën e tyre të përgjakur, shtetin e diktaturës. Poeti e donte atë dheun, sepse ishte biri i tij, por s'mund ta duronte atë gjendje mjeruese. E pash atë dheun lakuri, vetëm pa miqje shok. Mundohej të këpuste një deg dafine, nga lavdia e shekujve. Atë dheun e dia turitur, po sa i vogël qenka. Asnjë deg nuk e këpuste dot. E mora për dore, ta rrit në zemrën time. Vëllezër, ku e kërkuar atë dheun e kam unë? Ndihmomni të qesh, ndihmomni të gëzoj. Atë dhe është lakuri. Janë vargjet e Trifonit, u alexoj parasyve gjelatve, atyre që besonin verbërisht. Ishte koha kur shqiptarët vristin njeri tjetëri, po kush ishte Trifon Xhagjika? Lindi 20 prill 1932, në një familje nga peshtanit e Pelenës, një fshat i vogël me banor dy feve, ortodoks dhe musliman, të cilët jetonin në mirë kuptim dhe paqje me njeri tjetëri. Fshati piktoresk dhe bashkëtesa fetare do të ndikonin formimin e poetit, i cili kaloi atje fëmirin e ti. Në moshën 9-vjeçare, në vitin 1921, u detyrua të zhvendoset bashkë me familje në Tiranë, pasi fshati u doq nga lufta italo-greke. Trifoni u shkolluan normale në Elbasan. Në vitin 54 u diplomuan shkollën e bashkuar si oficeri artilerisë kundrajrore dhe filloi punë repartin e raketave 3700. Pastaj punoi në Ministrinë e Mbrojtjes, fillimisht si redaktor në sektorin e botimeve dhe rregulloreve, e mbon redaksinë e gazetës luftare. Në vitin 58 filloi studimet me korrespondencë në Fakultet në Histori Filologjisë, dhe gajiu letërsi. Në 1963 u arrestua, me ta shtuquaj turit antarë të grupit. Në fundin e viteve 50, Trifoni u bë pjesë e grupit të rinjve me pikpamje sovjetike, i cili përbëhej nga Fadil Kokomani dhe Vangjelesho, gazetar në Radio Tirana, a Robert Vulkani në punë, Stoma Rafaeli, oficer ushtarak major, Franco Sara, inxhinier hidrologi, Stavri Rafaeli, tenor dhe skenograf teatrin e operës Tiranë, dhe Trifon Xhagjika. Në fillim ata ishin një grup shoqëror, i cili mvon mori pikpamje politike. Disa antarë të grupit ishin kthyer nga studimet Bashkimit Sovjetik dhe Çeki dhe kishin marrë pjesë në aktivitete në ish-vendet e bllokut lindor, duke jetuar jashtë Shqipërisë dhe vizituar disa vende në Evropën lindore. Ata ndjenin ndryshimin midis jetës hapur në bllokun lindor dhe jetës së mbyllur mbytyse në Shqipëri, me jetë kulturore të varfër, me një sistem që mbahej mbi shtypje, terrorin dhe frikën e persekutimit. Kështu nisën që pakënaqësitë e tyre t'i shprehnin midis njëri tjetrit, dhe në vonë me përkeqësimin e marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik, shkruanin letra ku dënonin kursin stalinist Enver Hoxhës, të cilat i dërgonin ambasadën ruse. Teksti i letrave tyre u publikuan Kongresin e 22 të Partisë Komuniste Sovjetike në Moskë në vitin 62. Mbi to ishte shkruar: "Ja se ç'thon komunistët e vërtet shqiptar." Që nga ky moment filluan kërkimet për zbulimin e grupit. Sipas Robert Vulkanit, Trifoni shpërndau 18 trakte, nga këto vetëm 3 ranë duart e sigurimit, ndërsa të tjerat i përthithi shpirti popullit tetur për liri dhe demokraci. Në traktin e shpërndarë 28 prill 62, ata kërkonin lirimin e të burgosurve politik. Me prishjen përfundimtare të marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik, grupi hoqi shpresat për përmirësimin e situatës dhe një pjesë e tij vendosi të rratisej nga Jugosllavia për të mbritur në Bashkimin Sovjetik. Gjatë bizetave të grupit merrnin pjesë edhe tafërm të antarëve dhe njëri prej këtyre raportoi sigurimin e shtetit për planin e arratisjes. Një pjesë e grupit u arrestuan pranë liqenit Pogradecit, dërsa të tjerët u arrestuan një muaj më vonë. Trifon Xhagjika dhe Thoma Rafaeli si ushtarak morën dënimin kapital me pushkatim. Në gjyq, Trifoni recitoi poezinë "Ndihmomni të qesh". Akuzës se donte të rrëzonte pushtetin popullor ai ju përgjigj. Më jepni një top ti bie sistemi tuaj. Të afërmit e Trifonit janë ende në kërkim të eshtrave. Është publikimi Lorena Xhagjikës në Voice Albania, të cilës ju referova. Trifoni kishte natyrë dhe eshtur. Si pas miku ti, Stavri Rafaeli, Trifoni nuk u shprehe shumë shokve, por a i mendimet e ti i hithte në letër. Derin vitin 59 botoi në gazetën Drita, revistën Nëntor, Ylli, gazetën Letrariri, Zëririnis. Në vitin 59 botoi librin me poezi Gjurma. Nga ky libër ka mbetur një vëllim i cili aktualisht ndodhet në Muzeun Historik Kombëtar.
Mbas vitit 59 Trifoni nuk botoi më. Asgjë nga krimtari e di. Shishin pa kënaqësi edhe proteste ndaj sistemit. Nga ky moment Trifoni filloi të shkruaj vetëm për vete. Familja arriti të ruan të disa tekste të shkruara të panjohura dhe i botojnë librin Adheu Shlakuri në vitin 94. Autori Merobaze ka publikuar tjera detajet e Java News. Si pas ti, gjithçka kishte nisur me 20 korrik 1963. Një shoferi parkut automobilistik të Korçës ka trokitur deg në punëve të brëndshme në Pogradet edhe ka denoncuar se një majori që kishte marrë në makinë nga Elbasani zbriti papritur në rrugën Qafthan Pogradet afër lapidarit Reshit Çolaku. Shoferi e ka përshkruar majorin me një çantë shpine ushtarake dhe që prishte dy civil të tjerë që do të vinin me një makinë pas tij, të cilët kishin hyrë në Elbasan. Në dosjen e Trifon Xhagjikës hetuesi përshkruan se pas pak mbritje dhe shoferi dy, po i parkut Korçës që raportojnë degën e brendshme për zbritjen e dy civilve të tjerë në të njëjtin vend. Quheshin Thoma Rafaeli, Vanjel Lesho dhe Franco Sara. Në çantat e shpinës ju gjetën tre komardare makine, gjash salvagjente për të lidhur varkën në breg, gjash lopatat vogla dore për të lëvizur varkën e përgatitur me kompensat, një bajonet, një thikdore, një elektrik, për të ruajtur nga ujë, një revolver sovjetik, pagure me pi alkolike dhe dokumenta tjera personale. Pas një rezistencet vogël si pas hetuesit, ata kam pranuar planin, do të ratisheshin për një Jugoslavi. Nga këtu zë fill arrestimi dhe ndëshkimi grupit më politik antikomunist të viteve 60. Katër tjerë do të arrestoheshin shtëpit e tyre. Ata ishin Trifon Xhagjika, Fadil Kokomani, Robert Vulkani dhe Stabri Rafaeli, vëllai Thoma Rafaeli. Nga gjithë këj grup, dy veta u pushkatuan, Trifon Xhagjika dhe Thoma Rafaeli, dhe Trifoni ishte i vetmi që nuk tentoi të ratisej, pasi grupi nuk ka dashur ta marrë me vete. Të tjerë të dënuan me nga 25 vite e burg, por më pas u pushkatuan revoltën e spaqit në vitin 73. E kam lexuar me shumë kujdes gjithë dosjen e tij dhe të grupit. Trifon Xhagjika ishte pro-perëndimor, kurse pjesa tjetër ishte pro-ruse. Kjo ka qenë vjendarëse me shtyre deri në fund. Është një dramë e vërtetë, ku përfshihet sinqeriteti antikomunistit Trifon Xhagjikës, infiltrimet bashkëpunëtorëve të sigurimit me shokëve të tij, edhe në fund pushkatimi, fundi tragjik i poetit guximtar. Faleminderit.